Skulptori Vladimir Llakaj ka çelur një ekspozitë personale në Galerinë Fab pranë Universitetit të Arteve, në titullin të dashurit e mi. Ai sjell portrete familjare në punë të nisura gjatë karantinës. Filli është bërthama familjare dhe dashuria. Është një dashuri që në kohët moderne tentohet të shikohet në forma nga më të ndryshmet, por në fund fare ti e shikon që ajo dashuri ekstreme dhe qëndrueshme e natyrshme vjen nga familja, nga fëmia jote. Portreti psikologjik, portreti romak, rilindja italiane, por sigurisht që këto i ke brenda vetes kur ti ke studiuar për këtë punë dhe pasaj tenton ti biesh në një kuadrat. Fëmijët duket se janë boshti ekspozitës në forma të ndryshme, por edhe gruaja si qendër jetës, ndërsa artisti ndalet te efektet e pandemisë. Të gjithë njerëzve ju bëri mirë sepse ju pruri me këmbë në tokë nga kjo rendja ndonjëherë frenetike për të arritur diçka, për të arritur diku, se s'bën duhet bërë një gjë e re, se s'bën duhet hecur përpara. Llakaj thot se mesazhi është i thjesht, koha është gjëja më e shtrenjtë që nuk duhet kaluar në një kaos, ku ndjenja nuk ka bosht dhe kuptim.